po kryenin marrëdhënie brenda makinës, kështu u kap mat pronari i mjetit në Tiranë. Një grabitje me armë zjarri ka ndodhur pritjen e kaluar në Tiranë, ku dy persona të pa identifikuar nga policia e Tiranës kanë kërcënuar dhe më pas grabitur një çift duke u marrë makinën. Mësohet se çifti gjatë momentit kur ka ndodhur grabitja me armë ishin duke kryer marrëdhënie seksuale brenda në makinën e tyre. Ngjarja e rëndë është regjistruar mbrëmjen e djeshme në afërsi të doganës në kryeqytet, ku sipas policisë, dy persona të armatosur i kanë marrë makinën një personi, emri të cilit nuk bëhet i ditur. Siç bëhet e ditur, pronari i automjetit me profesionin inxhinier ka qenë në pozitë të vështirë kur është sulmuar nga dy persona të armatosur, pasi ishte duke kryer marrëdhënie seksuale me të dashurën e tij, kjo e fundit një grua e martuar. Burri është munduar të rezistojë, por dy persona të armatosur i kanë pohuar se i kishin bërë video dhe do t'ia tregonin burrit të së dashurës së tij lidhjen jashtëmartësore. Çifti i të dashuruarve ka zbritur nga makina dhe kanë hipur më pas dy autorët, të cilët janë larguar me shpejtësi. Vjedhja e makinës është denoncuar në polici nga pronari i mjetit, duke treguar dhe rrethanat se si kishte ndodhur ngjarja.